Në takimin me kreun e NATO Stoltenberg dhe homologët e Europës Lindore të mbajtur në Shkup, kryeministri Rama pati disa kërkesa. Aplikimi i Shqipërisë për të bashkëfinancuar me NATO-n bazën e re detarit NATO-s në Porto Romano të procedohet sa më shpejt për vetë NATO-n, e cila do të fitojë një tjetër akses të shpejt në këtë anë të Europës. Kërkesa tjetër e kreut të qeverisë ishte për stabilitetin në veri të Kosovës, teksa i kërkoi kreut të Aleancës Atlantiku të Veriut shtimin e forcave në kufirin me Serbinë, të cilin e cilësoi si vend kontrabande armësh e droge. Theksova edhe sot në takim domosdoshmërinë e rritjes së numrit të forcave të NATO-s në Kosovë dhe domosdoshmërinë për të garantuar kufirin mes Kosovës dhe Serbisë, i cili faktikisht është jashtë kontrollit dhe i cili është në shërbim të aktiviteteve ilegale. Tensione në veri të Kosovës zunë një vend rëndësishëm në konferencën e përbashkët të liderëve të NATO-s nga Europa Lindore, me vetë Stoltenberg, që e vlerësoi Kosovën si shumë të rëndësishme për aleancën.